Këngëtarët e Kosovës në një zë, nuk shkojmë atje ku do t'jetë Flori. Sabri Fejzullahu dhe Flori Mumajezi ishin në qendër të vëmendjes së medjave ditën e djeshme pas një konflikti virtual. E gjitha nisi kur Fejzullahu gjatë një interviste u shpreh se shumë këngëtar blejnë klikimet e klipeve, ndërsa mori shembull Flori Mumajezin, i cili, sipas tij, për një ditë ka marrë 3 milion klikime. Pas deklaratës së tij ditën e djeshme, Mumajezi reagoi përmes një postimi në Instagram, duke u shprehur se nuk ka qenë asnjëherë shembull për blerjen e klikimeve. Gjithashtu, kantautori u shpreh se nuk ndërhyn në jetën e të tjerëve dhe kërkon të njëjtën gjë nga ata. Mësohet se shumica e estradës pritet të dalin në krah të këngëtarit Sabri Fejzullahu. Artistët më me ndikim në fushën e artit pritet të dalin në krah Sabriut duke marrë masa konkrete. Të gjithë së bashku, në shenjë solidariteti do të braktisin të gjitha koncertet ku Flori Mumajezi do të jetë i pranishëm, ka deklaruar burimi.